Franfrokaj do të largohet pajisisht nga detyra e kryebashkiakut të Lezhës. Në një prononcim për mediat, Froka e shprehur se nuk do të bëjë rezistencë në lidhje me konstituimin e Këshillit Bashkiak dhe betimin e Pierin Dreut, proces i cili pritet të zhvillohet nesër. Demokrati deklaroi se nuk do të presë Dreu në zyrë, pasi sipas tij procesi 30 qershorit ishte thjesht një farsë. Ishte një proces farsë, jo i moralshëm, në kushte të tjera absolutisht do prisja. Nuk e kam ndërmend të mbaltos 16 vite punës time si kryetar bashkie, dhe të nxis turma të ekzaltuara pro ti dhe kundra ti. Franfrokaj nuk e fsheh ambicien për të rikandiduar sërish për bashkinë e Lezhës, nëse do të ketë zgjedhje të parakoshme. Nuk e ndjej veten të konsumuar, spaku nga opinionet e njerëzve të cilët takoj rrugës. Gjithsesi, nuk është vendim që varet nga unë, është vendim i strukturës Partisë Demokratike. Ndërkohë në Mallakastër është konstituar Këshilli Bashkiak dhe zhvetuar kryetari i ri i kësaj bashkie Qerim Ismailaj, i cili premtoi ndryshime të rëndësishme në interes të qytetarëve. Me përgjegjësinë jashtëzakonisht të madhe, përgjegjësinë e menaxhimit vendore, të mirë menaxhimit të burimeve ekonomike dhe njerëzore, me qëllim për të bërë të mundur që Mallakasta të ndryshojë të gjitha fushat e saj. Ismailaj nuk u prit në zyrë nga ish-kryetari Agron Kaplanaj, i cili deklaroi se ishte një proces i jashtëligjshëm, me një kryetar bashkie të dalë nga votime dhe jo zgjedhje. Nuk kam asgjë me personin, i cili është emëruar nga kryeministri për kryetar bashkie. Ai është një mallakastriot, është miku im, ka qenë koleg dikur me mua, sepse ka qenë drejtues i pushtetit vendor. Kjo është çështje politike, ky është një emërim politik që do t'i ketë ditët e shkurtra dhe shumë shpejt, pas pak muajsh, ne do të kemi zgjedhjen e vërtetë. Megjithëse deklaroi se do të ndahej paqësisht, Kaplanaj mbylli derën e zyrës duke detyruar kryetarin e ri dhe këshilltarët ta hapin atë forcërisht. Ndërsa kryetari i ri bashkisë së Tropojës Rex Biberaj pas betimit në prefekturë ka hyrë pa probleme në zyrën e tij të re, duke kthyer pas shumë vitesh të majt drejtimin e bashkisë së Tropojës.